Falënderimi takon Allahut të madhruar, paqja mëshira Allahut, lutjet më të mira qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët kanë ndjekur, ndjekin dhe do të vazhdojnë të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, inshallah me lejen e Allahut subhanahu wa taala sonte apo sot gjatë kësaj xumaje do ta mbajmë këshillën e dytë apo porosinë e dytë të cilën ja dha Ja'far as-Sadiq birit të tij Musaut dhe tham se këshillat të cilat i ka dhënë ky njeri nuk janë diçka e risi për besimtarët, janë pejgamberët ato të cilët jepnin gjithmonë këshilla fëmijëve të tyre dhe ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ai i cili na mësoi se duhet të jemi të tillë. Vëllezër të nderuar, këshilla e radhës që ai i drejtohet birit të vet i thot biri im, bëhu i kënaqur me atë që të ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Sa i cili është i kënaqur me atë që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala bëhet i pasur. Ndërsa ai i cili lakmon apo i thot mos lakmo atë që ka në duart e njerëzve, sa i cili lakmon në atë që ka në duart e njerëzve, ai vdes i varfër. Dhe ai i cili nuk është i kënaqur me caktimin e Allahut subhanahu wa taala, me furnizimin e Allahut subhanahu wa taala, ai dëshon në caktimin e tij. Vëllezër të nderuar, Allahu subhanahu wa taala është ai i cili na ka nda pasuritë në këtë dunja dhe na ka nda pozitat në këtë dunja. I ka bën njerëz shkallë të ndryshme, i ka bën njerëz me nivele të ndryshme të pasurisë. Dhe Allahu subhanahu wa taala na urdhëron suratul Araf dhe thot: "Fa khudh ma ataynak wa kum min ash-shakirin." Dhe merre atë të cilën ta kena dhënë dhe je nga falëndëruesit. Vëllezër, një besimtar për të qenë i lumtur, për të qenë rahat, për të qenë i qetë në këtë dunja, problemi më i madh është te konceptet e gabuara. Dhe një prej koncepteve të gabuara që shumë besimtarve nuk i japin rahati sot, ju japin shqetësim sot, është ndjenja se sikur se ky është lanë masdore. Ndjenja se këtij Allahu subhanahu wa taala nuk i ka dhënë sa i ka dhënë dikujt tjetër. Ndërsa e përmirëson këtë problematik, këtë shqetësim Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Buhariut, ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: nuk është pasuri e shumët me pas shumë mall dhe shumë pare. Nuk është pasuri e madhe, nuk je i pasur që se ke shumë pasuri. Po pasuria reale është ghina al-qalb, është pasuria e zemrës dhe shpirtit. Vëllezër të nderuar, pasuria reale është pasuria e shpirtit dhe e pyetën një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokun e tij Abu Dharrin, thotë: ja Abu Dharr, a mendon se nëse një njeri ka shumë pare, ka pasuri të madhe, a mendon se ky është i pasur? I thot: po ja Rasulullah, ky person llogaritet i pasur. I thot: ja Abu Dharr, a mendon ti se nëse një njeri nuk ka pasuri, nuk ka mall, nuk ka pare, ky person është i varfër? I thot: po i dërguari i Allahut. Vren pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se edhe pse është shok i tij, edhe pse është në praninë e tij, edhe pse është nga njerëzit më të mirë, ka një koncept të gabuar. I ka kuptuar gjërat gabim. Dhe më njëherë aktivizohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i thot: innamal ghina al-qalb. Thot pasuria është pasuria e zemrës, wal faqr al-qalb. Ndërsa fukarallëku është fukarallëku zemrës. Nëse në zemër je i pasur, nuk lun rol të këti sa sasit pasuris ke, po nëse në zemër je i varfër, prap nuk lun rol të këti sa sasit pasuris ke. Vëllezër të nderuar, vazhdon hadithi dhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot: ja Abu Dharr, vet Abu Dharri tregon. Thot: a e njeh këtë person? Thot: po, ja Rasulullah. Ky është një person i cili është me pozit,
Ky me kërku diçka gjithë i japin, ky kur vjen me xhlis gjithë i japin pozit, ky me ndërmjetësu për diçka i pranohet ndërmjetësimi. Pastaj thot me pyeti për një person tjetër, nga hele suffe kanë qenë disa njerëz dopt ekonomikisht, kanë jetu afër xhamis. I thot, a i njef këtë, thot, vallahi se njaf ja Rasulullah. Po thot, a i din filani, thot, dhe filloj me ma spjegu, nga dal Muhamedi sallallahu aleyhi vësallem, deri kur e kuptova se për kënd bëhet fjalë. Tha, po, ja Rasulullah, tash po më kujtohet. Thot, çka me donë për atë? Ja Rasulullah, si ka gjendjen, si ka mundësit. Kërkush nuk e respekton, mi qudi kanë me ndërmitsu, si ja marin fjallën. S'ka pozitja Rasulullah, nuk është si a i pari. Përsëri ndërhyn pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ja Abu Dharr. Mi mush dynjan me atë parin, nuk vlen sa ky, tek Allahu subhanahu wa taala. Ndryshe vëllezër peshon Allahu subhanahu wa taala. Nuk shikon xhepat, nuk shikon pamjen, shikon zemra dhe ajo çka buron nga ato zemra. Vazhdon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë ishte në udhtim vëllezër, dhe Abdullah ibn Mesudi e pa se kishte ra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shifet tash. Çfarë kuptimi që duhet reflekton tek ne vëllezër. Abdullah ibn Mesudi një ditë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kishte ra me pushu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe nga gjethet e hurmës ishte bërë me shenja. Mërzitet personi më i mirë si përfaqen e tokës, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këtë gjendje, i thot ja Rasulullah, po të kishim marrë diçka me ta rregullu shtratin, me ta përmirësu, mas me nejtë këtë gjendje, i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Abdullah ibn Mesud, mali walid dunya, çka kam une me dunjan? Ndërton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam personalitet dhe përmirëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam perceptime të cilat duhet ne si besimtar të kena qarta. Thot, o Abdullah, thot, çka kam une me dunjan? Po une këtu jam si kemethali raqibin, si një person i cili është duke udhëtu. Ndalet në hijet e një pemës me pushu, edhe vazhdon rrugën. Unë s'kam ardhur për këtu, nuk jam për këtu i dizajnum, nuk jam për këtu i krijum. Unë këto jam kalimtar, jam nis një rrugtim temin. Si shembulli jon, tash jena nis për një vendi, me shku një vend tjetër, dhe jena ndalë tash pomë benzinës atje dikund mas kufinit me pushu, edhe i kena marrë, kena shtruthu se do në me jetua të gjithë jetën. Jo, vëzër. Nuk nënkupton kjo. Nuk nënkupton kjo. Se ne si besimtar, s'duhet me punu, s'duhet me pas pasuri, s'duhet me mundu. Jo. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, sa gja e mirë është pasuria e mirë tek robi i mirë. Por duhet me kuptu se nëse une kam ma pak se sa ti, apo ti ke ma pak se sa unë, nuk është dëshmi se unë jam më i mirë apo ti je më i mirë. Allah subhanahu wa taala i ka shpërnda mirësitë e tij dhe në ditën e gjykimit thot thumma latus'alunna yawma idhin anin naim. Keni me dal para meje dhe keni mu përgjigj për këto mirësi të cilat ju kam dhënë. Ai që i ka dhënë Allahu pasuri, përgjigjet për pasurinë, ti që i ka dhënë shëndet për shëndetin, ky tjetri për diçka tjetër, ai tjetri për diçka tjetër. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte qenë vlerësim kjo pasuria, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me muj nuk është ndes zjarri në shpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, si s'kan pas çka me gatu. Ai kishte lanë Allahu Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në gjendje. Sikur të kishte dash Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, Uhudi ishte bo ar, komplet ar, dhe kishte shku mas Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Por ta kuptojmë vëzër, se ajo që na ka dhënë Allahu duhet jena falënderues. Mos uja ti i ka dhënë më shumë, unë ka dhënë më pak. Nuk është vendi mu përmend njerëz të tillë, por ndonjëherë duhet shembull nga përditshmëria që mi pas qartë. Për njerëzve më të pasur në botë sot është Elon Musk, e dini gjithë. Pasuria e tij është përmi 825 miliard, apo do me thonë sa e ka. Një ditë e pash një postim ti, thot disa njerëz thojnë se parja nuk bën të lumtun. Dalin disa thojnë se parja nuk bën të lumtun.
Thot vërtetën e thoj, një ashtu është. S'bën të lumtun. A disa ka pare vëzë, se ne dhe njëherë kur I japim zarë. A I ka pare që ndënjoni prej neve mi pas 1.000 euro rogën, duhet 63 milion vjetë me punu, për çdo muj, pa pushim që me arrit pasurinë e ti. Tamam, pse ai vazhdon ende me mbledh? Pse ai vazhdon ende me mundu? Pse ai nuk e kujton Allahu subhanahu wa taala? Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Ju shkatroj juve tubimi deri kur të vizitoni varë, aty këna munal. Edhe njëherë, nuk nënkupton se s'duhet kemi, po, duhet kemi në halal, por mos lakmojmë tek ai tjetri pse ai ka ma shumë, ndërsa unë kam ma pak, sepse kjo nuk është njësi matë se tek Allahu subhanahu wa taala. E dyta, ai thot, Gjaferi I tha birit vet, mos I lsho syt në qa ka në durët e tjerve. Mas lakmo qka ka I tjetri. Këtë e thot Allah subhanahu wa ta'ala në surët Taha, wala tamuddanna aynik, mos I lshoni syt në atë të cilën neja kena dhanë të tjerve nga llojet e pasurisë, sepse ajo është sprov për ta. Ndërsa mëshira e Zotit tënd, wa rizqu rabbika khairun wa abqa, është më I mirë dhe është I vazhdueshëm. Pastaj shikoni se e lidhen Allahu subhanahu wa taala. Sikur se do më na thonë neve, o ju njerëz, çka jepni aq zor, parja, pasuria, ky ka, ai ka më shumë, ky më pak. E vazhdon Allahu ajetin dhe thot: "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk." Urdhroje ti merru me këtë punë, thot Allah subhanahu wa taala. Mësoja familjes tënde namazin. Urdhroje familjen tënde me namaz. Merru me këtë punë, ne e çojmë rrezikun. Ne e çojmë rrezikun. Wal aqibatu lit-taqwa, dhe përfundimi I mirë I takon njerëzve të mirë. Do t'ju përmendi disa shembuj vëllezër që ta shihni praktikisht. Salim ibn Abdullah ibn Omer, nipi I Omerit, një ditë ishte në xhami. Edhe erdh, do me thonë, ai prisi asaj kohe, prisi Hisham ibn Abdul Malik, dhe e takon këte, dhe I thot, kërko unë e t'jap. Unë jam prije, s'kam pare sa dush. Kërko. Thot, vallahi, a me na thonë neve dikush, në xhami tash, kërko sa dush, vetëm sa ta kryjnë hoxha, takohemi, apo? I thot, dëgja, më vjen marre me kërku në shpinë Allahut, me kërku dikuj tjetër. Unë jam musafiri Allahut, në shpinë Allahut është me të kërku ty? Kjo e pret kur del pi xhamie. Kur del pi xhamie, thot, Salim, kërko tash unë e t'jap. Thot, çka më jep? Thot, a pi dunjas a pi ahiretit? Po dunjas, ahiret s'kam une. Thot, vallahi, qeva në shpinë ati çka e ka dunjan edhe ahiretin, e s'ja kërkova dunjan pa ta kërkoj ty kur tash? Edhe së mur matë. Kështu vëzër bindje kanë pas, kështu ndërtimi kanë pas, kështu formimi kanë pas të njerëz. Dhe perceptimi I dytë I cili duhet përmirësohet është kur Allahu e ka shpërndar rizikun vëzër. A mendoni se diku I ka bë pa drejtësi? Ai është I urti, është I gjithdijshmi, nuk I dhimbet. Ai ka dhënë aty në çka e shajnë, çka ofendojnë. A mendon se ty si besimtar, çka e njeh Allahun, çka madhron Allahun, ty të ka harrut ka lëmas dore? Asnjëherë. Andaj kush dëshon në urtësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe në shpërndarjen e tij dyshon caktimin e tij, Allahu na ruaj. Shpesh herë na jepen sendet në kutia të bukura, ndërsa brenda janë zbrasta, ndërsa sa kutia të cilat nga brenda, nga jashtë duken zbrasta, nga brenda janë të mbushura. Mos na mashtron e dukshmja, se Allah subhanahu wa taala e din edhe dukshmen, edhe e din atë të padukshme. Vëllezër të nderuar, Imran ibn Husein pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam paralizohet. Shikoni si e kanë kuptu shpërndarjen e rrezikut. Paralizohet 30 vjet I paralizuar në shtrat, shkojnë sahabet, shkojnë shokët mi pa, fillojnë me qa. Thot se po qani, po thot shko çfarë gjendje, s'mundesh mu çu nevojën tënde mi kry. Thot wallahi, jo mi knash me saktimin e Allahut për mu.
Jam i knaq, ama ka caktu Allah, ama ka nda Allah mu këtë, pse Allah s'ma do të mirën. Jam i knaqër me caktimin Allah subhanahu wa taala për mu. Esma i një ditë e takon një person, një bedevin rrug, dhe i thot, pika jeti, ai bedeviu, ai nomadi, pika jeti, i thot jam nga një vend ku lexohet fjala Rahmanit, fjala e mshirusit. Thot, Elir Rahmani kelam, thot pse? A mshirusi pas ka zbrit fjal? Thot po. Thot lexon diçka nga fjala e Allahu subhanahu wa taala dhe i lexon ky deri ku? Deri kur mrin tek fjala e Allahu subhanahu wa taala në surën Adh-Dhariyat, wa fis samai rizqukum wa ma tuadun, thot dhe riskun ju e keni në qiell dhe të gjitha që ju po e shpesoni, po e vraponi masaj, e doni. Thot kjo është fjala e Allahut, kjo është fjala e Rahmanit, thot po. Ulet pi devës, e merr thikën, e pren devën e tij dhe e shpërndan komplet devën, edhe vazhdon dhe largohet në kam, wa fis samai rizqukum, në qiell e keni rrezikun, në qiell e keni rrezikun. S'ka frikë pi fukarallëkut, s'ka frikë se e dhan rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Andaj mas 2 vjetë e takon kën Mekë, thot e takova në Mekë. Thot wallahi, thot Allahu subhanahu wa taala ma ka dëshmu vërtetësinë e asaj të cilën ma thave ti. Pastaj thot më lezo ala, dhe thot fa rabbi as-samai wal ardi innahu la haqqun mithla ma antum tantiqun, dhe thot mithla ma annakum tantiqun, thot pasha Zotin deri kur nin ke fjala, kjo është e vërtet, një sikur se ju po flitni pasha Allahun. Thot Allahu ka po be? Thot po. Kush e ka qu Allahun me bo beqa si ka besu kur ka folë Allahu subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Me këtë tregim vëzër e përfundojmë, Omeri radiallahu anhu një dit e qën një prej punëtorëve të vetë, e qën tek njëri prej sahabive dhe ja jep disa pare. Thot meri këto dhe shko jepja. I merr ato paret dhe shkon ja jep ati edhe shikoj e thot çka ka me bo me ato pare. Ky merr ato dinarët dhe i shpërndan të gjitha. Pra, e ka quke Ebu Ubejdi ibn Jarrah. I ka dhënë 400 dinar. Dhe thot, shife çka po bën me ta. Shkon te Omeri, thot Omeri ka shpërndan të gjitha. Çka la për veti, thot kur gja. Meri këto 400 tjera, shko ke Muadhi. Shkon tek Muadhi ibn Gjebeli, ja jep Muadhi t'i shpërndajnë. I mesin 2 dinar në fund, i thot gruaja, leni me këto për neve se kena nevoj. I merr dhe ato i shpërndan. I kallzon Omerit, i thot Omerit, thot këto janë 2 vlezër. Këto janë 2 vlezër. E kom bë hesap sa kanë vlerë sot. Dikon vlezër, çdo njani i ka dhënë Omerit ka 222.000 euro në vlerë sot. I kanë shpërndan kur gja nuk kanë lënë për veti. Pse? Pse e kanë ditë se që ka caktu Allah subhanahu wa taala për ata do të vjen. Nuk janë friksu se dikuj po i meten ma shumë, e dikuj po i meten ma pak, po ka qenë bindur në furnizimin Allah subhanahu wa taala. Lutë Allah subhanahu wa taala të na bën neve besimtar të bindur në Allah subhanahu wa taala, të cilët nuk dyshojnë në urtësinë e caktimit të tij. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.